Këtë reprezentante e protokollo që akompanja Su Excelencia. Në asamblejën e përgjithshme të organizatës e kombeve të bashkuara, kryeministri Edi Rama vuri theksin tek nevoja e integrimit evropian të Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sipas tij, zgjerimi i Unionit garanton stabilitet. Ne presim që partnerët të bëjnë pjesën e tyre dhe të hapin rrugën për nisjen e negociatave për antarësinë. Do të jetë një moment historik, por edhe inkurajimi i fortë për ne. Shpresojmë që BE, pavarësisht krizës aktuale, të vijojë të besojë se procesi i zgjerimit mbetet katalizatori më i mirë evropian për siguri, paqe, zhvillim dhe prosperitet. Pak muaj më parë, qytetarët më besuan përsëri në kryet e qeverisë. Ata kanë dakord me planin ton për Shqipërinë që duam. Pritshmëria është e lartë dhe objektivi ynë është të garantojmë rritje të qëndrueshme ekonomike, të arrim 5% rritje ekonomike në këtë mandat. Garancia e zgjerimit sipas kryeministrisë shqiptar vjen nga zhvillimi ekonomik e social i gjithë rajonit të Ballkanit. Bashkë me BE dhe bazuar në parimet dhe politikat e saj, po punojmë të rrëzojmë çdo barrierë për tregtinë. Një rajon i ri ekonomik për të cilin jam dakord në takimin tonë të fundit në Trieste, do të rrisë përfitimet dhe ekonomitë tona. Nuk kam asnjë dyshim se duke ecur në këtë rrugë, do të jetë mënyra më e mirë për të mbrojtur dhe promovuar interesin e çdo kombi, të respektoj të drejtën e minoriteteve, të forcoj fqinjësinë e mirë dhe të shtyj vendet tona dhe rajonin si një të drejt BE-s. Rama bëri thirrje për njohjen e Kosovës nga të gjitha ato vende të cilat nuk e kanë bërë deri më tani. Në mënyrë të veçantë mesazhin ia dërgoi Serbisë. Pavarësia e Kosovës jo vetëm që nuk çliroi asnjë forcë errët, por u shndrua në një rrip sigurimi për stabilitetin e rajonit. Serbët dhe kosovarët janë të angazhuar seriozisht në një dialog të ndërmjetësuar nga BE. Kjo është arsyeja për të kujtuar ato vende që ende nuk e kanë njohur Kosovën në këtë audiencë, të marrin në konsiderat ta bëjnë e ta bëjnë shpejt. E kemi thënë edhe më parë, e themi edhe sot, se duke njohur Kosovën dhe vendosja e marrëdhënieve është një kontribut direkt për një jetë më të mirë dhe një investim për sigurinë dhe stabilitetin e të gjithë rajonit, duke përfshirë edhe vetë Serbinë. Në një kohë kur bota kërcënohet nga ekstremizmi dhe radikalizmi, kryeministri Rama nënvizoi angazhimin e Shqipërisë në luftën kundër terrorizmit, duke thënë se me gjithë disfatën e Shtetit Islamik, e keqja nuk ka kaluar. Unë si lideri një vendi të vogël, riteksoj angazhimin që ne besnikërisht do të bëjmë pjesën tonë. Rritja e ekstremizmit të dhunshëm vazhdon të jetë një ndër sfidat më të mëdha. ISIS ka humbur pothuajse 90% të territorit që kontrollonte më parë dhe aftësia e tij është reduktuar ndjeshëm. Por ne nuk do të bëjmë gabim dhe të besojmë se do të zhduket. Shqipëria ishte ndër vendet e para që u bashkua koalicionit ndërkombëtar në luftën kundër ISIS dhe terrorizmit ndërkombëtar. Fjalimin e tij në Asamblejën e Kombeve të Bashkuara, kryeministri Edi Rama e mbylli duke mbështetur propozimin e presidentit amerikan Donald Trump për reformim të organizatës. Excelentísimo señor Edi Rama, primer ministro de la República de Albania. Me njëherë pas përfundimit të fjalës së tij në Asamblejën e Përgjithshme të OKB-s, kryeministri Rama ka dhënë një intervistë për Zërin e Amerikës. Shefi i qeverisë tha se është i angazhuar për bashkëpunim me opozitën, por jo duke ndjekur ritmin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike do të mësoj që ka të gjitha drejtat të kërkoj, po ka detyrimin të dëgjoj dhe të plotësoj, le të themi, edhe kërkesat e palës tjetër në mënyrë që të ketë dialog. Rama u pyet edhe për prioritetet e qeverisë që drejton në 4 vjeçarin e ardhshëm. Sipas tij, fokusi kryesor do të jetë tek ndërtimi një Shqipërie dinjitoze me ekonomi të fortë.